Nuk e pasha asgjë më tjetër. Si jau lo, po, jo, në ma lanë gjysë mu. Që, ta më jo, vëlla. Ja, më. Je, më keni gjetan? Më është zoti kodje, si jau lo, bre? Të ke qilë bashkë më po. E me ditë që lufta kallet. Unë e vargisa këtë. Të më në hidesën, që u tha se pëmshelëm. Po qa ki o babgjysh, qa u bo me këto letra n'dorë? Që po qa u bo? Që orës po kam pajmojt qështu? Që më e noti? Pse? Pse ta bojnë me hile shqiptarët? E, që tash ti babgjysh jam e ke marrë vesh që shqiptarët ta bojnë me hile, a? E di unë ama ti që bojnë me hile, po sot më bënën si keq. Pse kishe? Qa të kam bo? U quva për sot me bismillah që tu. Po. Aj, tash po dalë sheher, pe pina i qaj. Bile prom që tu folë telefon e la me lu zhëll, kofit lomit që aty, me Remzin, Hajrizin edhe Bedrit. E dhe në katër, se për në kum katër vetë me lu zhëll. Na luj me qaja. Kush hupi pa bu qajat. E me bo më interesant pak. Edhe që u vone me sabah, dola në sheher, ata si ishin që alo, se me alam për dhetëve me lumë që aty. Qa me bu, asha që këtë hakia të rruga. O, më ka rrugë, më ka kënaqë, më ka bo taz. Po bre? Ai preti një dy vena, po s'kesh faj se, po në ftyrën me kodra, me stoma. Ne isëm hidisim, lyti me ata hartë për për, o hidisa. E që të musteqe, pse s'pi hek babgjysh? Jo, jo, si je ku musteqe të ne. Bo me babgjysh i kam pas. Ah. Bile thënë që edhe gjyshja dojve i ka pas ka pak. Gjyshja dojve? Po. Gjyshja? Gjyshja! Jo dalin grave da. Që që nuk keme nuk kaq. Babgjysh e. A, jo, e. Pi disa e me të vëllon. Dhe mos ma ndërrot temen se po të mirë keshtu të kallzue. Hajde, kallzom. Edhe ne se na lam dikun pi dhjetëve që aty në kafe të lomit me lumë, ja nis me lumë, me hup ditën se s'po kem qa me bo. Pa. Me këtë nga ndresi pandemie. Edhe ja nis erdhën ata kanë 10. Shku e voni pina një tre, shoja di erdhën. Ata si piun e vetë kështu si shtin luj. Po. Ta i paguj vetën, si cili që ti pin. Normal. Ata që jem të lumë, për shembull thirrën çoja, thirrën dhe dikush, a i shtim luj edhe kush hupi paguaj. Edhe ne se janë nisëm me lu, erdhën që aty Bedria, Remzia, edhe Ajrizi, edhe unë, u bënëm katër, e nxënëm tavolinën edhe po lujmë. Po. Po gjysë se ke dita e lume, a i vidhëshin gjëkjerat, a i vidhëshin letrat e bone, nuk di që më bënën veç, kur një loj nuk mujta me mshel. Oh. Kur, hes tak, Qa po thu, bre? 68 qoje ku pagu. U, babgjysh, ta s'ka shku penzia? Jo me 6 euro e 80 cent, 80 cent qoje është. Ha. Edhe ne se që tash me të kallzu për çto letra, pse çtu? Po dhe pse një merë po më çudit. Po që çta po du me dalë të letrat, po ti s'po le me fol. Edhe që tash lujt mrom. Tash bash mromi. U merr në baja 10 mijëra letrat. Dy të linga edhe do falshin e me vjeti çtu. Edhe qysh Qa kem aty. folin letrat babgjysha? Pa foli për shembull fol 3 me 4. Qa e qa thojnë? Po tani me orë dyshi i bën këta tre bonët. Ja, po të me ta spjeguloj të në qka. Na qa shtë thojnë, folin në brevjeti, se nëse të vjetë treshe me nonshe, ku bohen bashkë treshe me nonshe, ato e s'folin në brevjeti. E treshe me katësh, për E shembull, jam folin. prish ato a qa? Jo, pra, nga, pra, se, e. Edhe ne që merdhen letrat, hina penal. U prit keme mshelën e. A, thash, edhe që t'luaj, thash, mos dalë Po se shamu. him penal, topin ku e ki? Me letra, me nuk ka Ah. top aty, me Ah. letra. Po jam mësu unë e penal Zhol. në stop. Po zholi nuk luhet me top në unë një kojë, ka mësëm shvërdha dhe ti. Po, babgjysh. I. Me letra e në konë të lutë, a pishe letra. Po pisho, pisho, pisho. E ka qa për lip top të. Po penal që them. Pa, për e si tonë për penal edhe letra ko. Hina penal. Ha. Kur i hinë penal dhe ma honi letër, me torë dhe mirë e mshelujnë. E letra me e mirë është gjakeri. I shkon qëto. Erdhë rani me ngrione. Edhe bismillah në ko. Ha! Edhe si ku më bone, ha! E ditë e mirë që e mshela. E ju erë të notë se në të ditën ma mshelën, tash me mshelën në fund të ne, Dyqysh më met keni falë lavdi. Po, she. Ku s'kom di gjo kur ka bo lëmë jashtë me fshi, sa dhe se pe mshelëm, tha se sa hoti e dhet, tha ora policorë, dhe dhe, pe budin mi kop letrat. Qysh, mëra tha shumë erdhe mshel, ti po të më, me mi kop letrat? Po të në ditën e lume s'mujta me mshel, që tash me erdhe mshel, tash, pasha Zotë, thash nuk jam lo, që të letra, që të ti kum kop. Trak, që shtu i kum palu, me dorë djathtë, që të në shmajtën, a qa pa dëmë pa mbret, Bedria? Thash po shkoj në shpi, kam i mojtë që shtu, tek te në në 5 sabah kur çelet e kam ardhë që të loj se prishi. Edhe në 5 sabah si çelet kafja keni me ardhë aty, kena me qitë lojnë edhe kam me mshelë tani vazhdojnë sa dushë. Jo me bo lojnë e mshelë, me ma lonë gjysë taj frajere, tha ora policore, që në esë një pi shpije. Që basha Zoti se jam lukur. E qysh ti, deri nesër në sabah do mi mojt letra që shtë? Sa ura shkën që sa hote 10 e gjysë bo. Me letra në dorë do me flejt. Po po se më përzihen me këtë, t'ja peshin mshelë. Për një loj me nejtë të natën pa gjumë. Po normal që me një lojnë 68 çaj aty. Si sa të kom për tavolinë o babë gjështë të bëdjenera, yfe. Kura për pivjera. Te vëlla pesa bojt s'ke do të këpucat, shpëdjenera komve. Po normal që me lërë të tjërët, ka zhua që i kafe çajeve, më kom, si më kom butik. Hiqi, hiqi, që ti në tokë, që ti Allah i në tokë. Ja që ta shkoj loj, po qysh mi lo me sto letra tash. A ti mojë ne? A ma bjen një legen e mi lonë së të sa ura, bre. Po në me ti la kom ta. Ja, veç bjene legen në loj vetëm, hajde dhe ujë veç vëk ma pak. Hajde sa ura, lajtë. Po hajde se po ta vi bre babë gjësh. Ato, atë legen në kuq bima, se ajtë tjetër në bëkët parrjell. Hajde.